Shkojmë live në Kosovë në këto momente, aty ku zhvillohet konferenca ndërkombëtare për 25 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s. Rrugova dhe Perëndim, një moment që shënjoi një faqe të re në fakt në historinë e paktënisht të Kosovës, ka marrë fjalën kryeministri i Shqipërisë, zoti Edi Rama e ndjekim. Vjetra Lutfi Aziri. Të nderuar miq, ju falenderoj për ftesën dhe mundësinë e mirëseardhur për të ndarë me ju një opinion mbi njeriu që e ka shënuar historinë e shqiptarëve me një gjurmë sa të rrallë, aq e domosdoshme. Sinteze pa shoqe mes revolucionarit me urtësinë e bushtetasit dhe bushtetasit me idealizmin e revolucionarit. Ibrahim Rugova, ati themelues i Kosovës së lirë, të pavarur dhe demokratike, ishte një shqiptar si i dal nga brinjët malore të historisë sonë. Një intelektual si i nxjerr nga koleksioni i portreteve të periudhës romantike. Një politikan si i rraur me vajin dhe me uthullën e odës patriarkale. Një udhëheqës si i krijuar për të mos u futur dot në asnjë kornizë të gatshme. Një figurë që edhe sot e gjithë ditën është tejet e vështirë ta përmbledhësh si një tërë pa i hyrë në hak harmonisë mes pjesëve. Ai ishte edhe mbetet më atipiku i politikanëve shqiptarë. I papërsëritshëm, i paimitueshëm, i pashpjegueshëm dot deri në fund me mënyrën dhe për mënyrën se si arriti që imponoi njerëzve rrugën e ujit rrjedhshëm që duket sikur rrin vend, teksa formon shtratin e vet. Ibrahim Rugova, kryetar pa pallat dhe pa komb, luftar i desh, luftar i paqes, një burr këmbgulës dhe i vetmuar që dërgoi popullin e vet dhe një të ardhme që nuk do t'ishte vetë se e mirë, ku afër ti kaloi historia, shkruan Ismail Kadareja. Kur në 24 maj të vitit 1992, në të ashtu gjuetur zgjedhje, a juve të shpallë presidenti Kosovës për herë të parë, pati guximin e gjeniut për faktin se nuk rrezikoi jetën, por rrezikoi diçka edhe më të rëndësishme. Atë që jeta krijon dhe lë pas, emrin dhe personalitetin. Ishte një akt donkishotesk në sytë e shumë kujt. Për mua, te jeti ngjashëm me aktin e shfaqjes vetmitare të generalit de Gaulle, kur i vetëm dhe i përqeshur lëshoi në radio nga Londra mesazhin epokal të 6 qershorit 1944. Pas rres aq të rënd të gjakut dhe të lotëve tan, ja kur i shfaqet dielli i madhështisë sonë. Njësoj si de Gaulle-in, edhe Ibrahim Rugovën, disa e tallën, shumë kush e ignoroi, po thuaj se të gjithë e nënvlerësuan, kush me zë, kush nën zë, dhe të tjerë ndoqën me një lloj keqardhje, që është keqardhja e dikujt që në dëshpërim i jep një shans asaj që duket krejt e pamundur, po nuk besoj se ndonjë në ato fillime e kuptoj vërtet atë që në base asaj vetë nuk e shihte si një rrugë me
dalje të sigurt se të afërt jo jo, por e ndërmori si një hap nërësirë, i shtyrë nga pamundësia për të qëndruar në vëndës. Nuk mund të merem me letërsi ku shohë se në për rrugë vdesin njerëzit e mi, shkruan Ibrahim Rugova. Një presidenti